ishte fundi tetorit të vitit 1960. Marrëdhëniet mes Tiranës dhe Moskës ishin tensionuar. Unë kisha bërë një kërkesë për të shkuar në Rusi. Ajo mu refuzua, sigurisht e motivuar edhe nga këto rrethana, kështu e gjykuam. Në pranverë të vitit 1961, mora lajmin se i matë në Rusi nuk është mirë. Bizetova në telefon me maman dhe më tha se është sëmur me kancer. Vendosa të nisesha dhe doja të merri Arturin me vete, kishte 3 vjeç. Fuadi vajti të interesohej, takoj fikret shehun dhe i foli për problemin dhe që unë doja të merri edhe djalin me vete. Nuk ka problemi, tha ajo. Për mua nuk kishte asnjë pengesë, pasi unë kisha akoma pasaportën me shtetësi ruse, të cilën e kam mbajtur deri në vitin 1964, kur mora atë shqiptar. Ishim të sigurt se edhe për Arturi nuk do të kishte problem, por ata e refuzuan kategorikisht. Përgjigja që i than bashkëshortit tim Fuadit ishte: gruaja juaj mund shkoj, por jo me djalin. Nëse nuk mund ta mbash ti djalin, e marrim ne përsipër. Ata mendonin se po ikje do të marr djalin me vete e nuk do të kthehej më. Unë shkova vetëm dhe një muaj qëndrova, pastaj u ktheva. Nisur nga situata e krijuar, një atmosferë politike e tensionuar, tashmë ishin bërë publike marrëdhëniet, qëndrimet. Fuadi më dërgoi një telegram urgjent me disa vija të kuqe, ku më shkruante: Zoja, ktheu shpejt se Arturi është smur. E kuptova, unë isha me njëherë pa e parë mirë babain, kur pas 20 ditë që a i ndërroj jetë. Kujtoj që vojti shumë kur më përcoli. Ka qënë verë kur më brita në rinas. Pas vitit 1961 situata me gratë ruse, por jo vetë mu tensionua. Shqipria u izolua për gjithë huaj. Ato të kampit socialistë në veçanti dhe gratë bulgare, hungareze, rumune, qeke, polake, shiheshin me tjetër syrë. Filluan internime, unë ishe e kujdeshme, korrekte në punë, kudo, ndërsa me familjen flisja rallë në telefon, kryesisht me maman, gjithmonë në përmjet centrali. Me bizeda i ndërpriteshin e përgjoheshin, shkëmbenim letra, më dërgon të noj pako me veshje për fmi, ndërsa Fuadi, që ishte njëri nga themeluesit kryesor televizionit shqiptar, përgjegjësi redaksisë kulturës në televizion, njëkohë ishte edhe nën drejtor. E njoftuan se do transferohej për në Elbasan, ishte një befasi e madhe. U ndodhen të papërgatitur, në pak o Fuadi u nis për në Elbasan, ndërsa unë me fëmijët qëndrova në Tiranë. Banonim në një apartament, në një pallat në rrugën Konferenca e Pezës. Kujtoj komshin, njerëz shumë dashur, kishim marrëdhënie mjaft të mirë. Më respektonin veçanërisht mua si e huaj. Periudha të vështira, njerëzit kishin frikë, nuk flisnin, detyreshin të aprovonin çdo udhëzim, çdo fjalë që thoshte titullari. Në ato fillime Fuadi vinte në Tiranë të shtunën në mbrëmje dhe dielën darkë nisej për në Elbasan. Edhe pse atë e transferua, unë vazhdoja të jep mësim në Universitet të Tiranës. Një vit e gjysmë apo 2 vjet vazhdoi kjo situatë, kur më thirri: Zoja, e je edhe ti, se që të marrë shtëpi duhet të jem me familjen këtu. Në mars të 76 zvajta edhe unë. Fuadi po kalonte momente të vështira, punonte në metalurgji. Mendoni, nga zyra në televizion në një repart me punë të rëndë, çfar ndryshimi? Ara shumë moralisht, unë isha e vendosur që çfarë do t'i ndodhte do të qëndroja në krahe pranë tij. Ndërko Fuadi vazhdon të jeton të një konvikt me punojsh të metalurgjikur. Në Elbasan më pritën mirë. Njërës tur të Elbasan, si të familjar, të lidhur me njëri tjetëri. Kohën e parë si që thash jetova në Hotel Parku. Muam sistemuan me punë si mësuese e matematikës në shkollën e mesme dhe skaltotri. Sigurisht që filloi një përndjekje për familjen time, në Tiranë si të huaj, në Elbasan si abanxhi. Djali Arturi që ndroi në Tiranë, ishte nxënës dhe konviktor në Politeknikum, viti 3. Kur mbaroi, më 1977, që ndroi te halla e tij disa muaj, pastaj erdhi në Elbasan për stazhin një vjeçar shkollor. Më pas u nis për të kryer shërbimin ushtarak. Djalin e mbajti vjerra, por pas një viti u bashkuam në Elbasan, në Hotel Tekun. Djalin e kisha nxënës në gjimnaz, ishim bashkë, pasi vetëm ai gjimnaz ishte. Me vështirësi dhe kohë më vonë në dhanë një apartament në i palat që për koincidencë në një hyrje ishim disa familje transferuara nga Tirana, si ajo e profesor Betri Dedje, Odise Grillos, Telemak Gjargjos, Muhammed Ndritës, të gjithë intelektualë. Një palat peskat që jo i vjetër në ladje në qlirimi të gjamije Nazires, një hyrje ka tipar, dy dhome i kushin. Fuadi filloi punë si kryeredaktor i gazetës Metalurgu, edhe më pas drejtori Palatit Kulturës Metalurgjikut, ndërsa unë në Shqipen fillova ta flas shumë mirë, madje edhe gjuhën letrare, duke korrigjuar edhe fëmijët.
për një kohë dhe përktheja pa fund. Gjatë jetës kam punuar me shumë përkushtim. Jam përpjekur të edukoj, nxjerr nxënës të përgatitur, student të formuar, të aftë në këtë lëndë. Kujtoj që në Olimpiadën e Matematikës, nxënësit e gjimnazit dhe Skaltodri në Elbasan përfaqësoheshin e paraqiteshin shumë, ishin të jetë përgatitur. Disa nga nxënësit e mi zunë vendet e para, edhe sot më kujtoj, bajnë kontakte me mua, po kështu edhe me studentë inxhinierisë e mercologjisë. Ruaj një vlerësim të madh që më vjen shumë mirë. Kujtoj dysh nxënësit e mi në Elbasan, fitues të Olimpiadave të Matematikës, Fiora Alba Caconi, që punon në Universitetin e New Yorkut, në programet e Kosmosit dhe Sokrat Mici në informatik. Ndonë se në vitin 1964 mora shtetësi dhe pasaportë shqiptare, nga 1961 që nuk jam parë me familjen. Kishin pak informacion, vetëm nga letër këmbime, ndonjë foto. Në vitin 1987, kur erdi telegrami për gjendjen e mamas, e smur, po Adi vajti tek Ramisalia për t'i dhënë mundësi që zoja të shkonte në Rusi, pasi kishte filluar afrimitetin ndërmjet dy shteteve, por akoma jo me ambasadë, të shkonte për gjetur e parë thëmën ende gjallë, për herë të fundit, mas 30 vjetësh. Por Ramizi i tha, Fuat, të kuptoj dhe më vjen shumë keq, por në qofse lejojmë zojën të shkoj, do të na mbysin me kërkesa dhe tjerë. Pas pak kohe mama jam vdihë dhe motra Valentina më dërgon një telegram bashkë me njoftimin zyrtar nga Leningradi, që të shkoja në Barrin, por ishte pa mundu. I ktheva një telegram kushullimi, por mora përgjigje se personat nuk gjende. Mendova se ka ndryshuar adres, por duke ruajtur një numër të vjetër telefoni, i rash dhe më doli Jelena, motra tjetër. Kështu u rikthyen lidhje. Pas një gjysmë shekulli në Shqipëri, në vitin 1990, ende nuk ishte ambasadë ruse. Ishim disa shoqe, të gjitha gra ruse, pasi morëm vizën hungareze, gjykuam se gjatë kohës së pritjes në aeroport. Do të dilnim e të merrnim vizën, atë ruse në ambasadën Çeke në Budapest. Por koha nuk na premtoi dhe ashtu i kemi hipur avionit pa vizë ruse. Po na kthyen letë na kthejnë, tha. Rikthesha në atë aeroport nga i cili isha larguar gjysmë shekullin pa, nga i cili kisha lënë vendlindjen për të ardhur në Tiranë. Sigurisht që shumë gjëra ishin ndryshuar, kisha emocion. 5 metra më larg ishte motra, e njoha nga fotot, bashkë me vëllai. Organet vendase na mbajtën 5 orë, pastaj dolëm, u përqafuam. Vëllai hapi një shampanjë dhe shpërndau çokoladë. U largua me veturën e tij dhe atë natë kalova te nipi. Kjo ishte hera e parë. Më pas shkova edhe disa herë në Rusi, si përkthyese, me menaxher e biznesmen, por edhe me shoqatën ruso-shqiptare. Deri më 1997 kemi jetuar në Elbasan, erdhëm në Tiranë, jetonim në një apartament e komune e Parisit. Arturi dhe Diana u larguan Greqi, në Athinë, të martuar me nga dy fëmi. Në Greqi edhe unë qëndrova disa vite, duke organizuar kurse për fëmijë shqiptarë. Diana më vonë u transferua në New York, ku banon, punon me familjen e saj. Shkoja, kthesha nga Athina, New Yorku, çmallesha me ta, me nipri. Viti 2013 mbeti një vit shumë i trishtuar për mua. Pa pritur shëndet i Fuadit nisi të kishte pak probleme, një koll, një shqetësim, shkuam dhe u vizituam. Mjeku nuk u shfaq entuziast, përkundrazi. Pirje duhanit në vite kishte lënë pasoja në mushkëri. O vuajti për një kohë shkurtër, Fuadi vdiq më 15 maj 2013. Pas largimit ti nga jeta, ndarjes përgjithmonë me të, jetoj e vetme, por ai më mungon shumë, ka lënë disa dorëshkrime, kujtime, që me emocionojnë kur i lexoj. Më kthejnë tek ai, më duket sikur jam duke komunikuar e biseduar me të, sidomos për situatën e krijuar në televizion më 1974. Gjithçka çfarë ndodhi me dënimin e tij. Në Rusi kam vetëm motrën e vëllai, por nuk lëviz shumë. Arturi dhe Diana e kanë harruar rusishtë. Ja pra, ky ishte rrëfimi i ruses Zoja Aklatova në bashkëbisedimin e saj me Uvil Zajmi në publikimin e Panorama TV. Histori vërtet pikëlluese. Faleminderit.